Propozimi i opozitës për formulën e re të zgjedhjes së gjyqtarëve në katër institucionet e reja, të cilat krijohen pas reformës në drejtësi, ndodhet në tryezën e mazhorancës prej 17 ditësh. Këtë fakt e ka bërë publik ditën e sotme kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Propozimi i opozitës për formulën e re të zgjedhjes së gjyqtarëve në katër institucionet e reja që krijohen pas reformës në drejtësi, ndodhet në tryezën e mazhorancës prej 17 ditësh. Këtë fakt e bëri publik sot për herë të parë kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha gjatë një komunikimi me mediat pas mbledhjes së grupit parlamentar dhe takimin me aleatët. Basha tha se është shumica parlamentare që refuzon të paraqesë argumentet sepse refuzon edhe këtë formulë kompromisi. Prej 17 ditësh Partia Socialiste dhe përfaqësuesit e Partisë Socialiste refuzojnë të paraqesin argumentet futet në llogoret e saj, duke refuzuar tashmë jo thjesht rekomandimin 88, por dhe logjikën, vullnetin për të shkuar drejt një zgjidhje, aq më shumë shqiptarët e kanë qartë që Edi Rama nuk e do reformën drejtësi, por qofse ka bërë plan të shkojnë zgjidhjet parakoshme. Me këtë kalë beteje, po i them që sot që ka gomar të ngordhur, se nuk ka shqiptar të besoj. Kreu i PD theksoi se ky është propozimi i tretë i opozitës për gjetjen e konsensusit, ndërsa akuzoi kryeministrin se kërkon të fajsojë opozitën për dështimin e reformës. Mbi opinionin final të Venecias, nuk ka e nuk mund të ketë asnjë institucion tjetër. Opozita nuk ka vendosur asnjëherë që operacioni ndërkombëtar i monitorimit ketë kompetenca që nuk i jep Venecia. Nuk është propozim i ri, është propozim i rrëzuar nga opozita me 17 shkurt me shkrim dhe gjatë takimit tim 6 qershorit në mënyrë të argumentuar sepse është një metodë me potencial të lartë korruptimi. Kreu Demokrat shtoi se shqiptarët e dinë që Rama ka frikë nga reforma në drejtësi. Ai theksoi se nëse kreu i mazhorancës shkon në zgjedhje të parakoshme me idenë që të fajsojë opozitën për mos miratim të reformës në drejtësi, atëherë kostot do të bien mbi të.